Luiz Ailey thyen sërish rekord. Ai sapo publikoi këngën e tij më të re, Përjetësisht, që është një baladë dashurie që i dedikohet Kiarës, është pritur më së shumti nga publiku mirë dhe ka thyer mjaft rekorde. Ndonse nuk janë bërë ende 24 orë nga publikimi, kënga ka arritur 1 milion klikime. Kur jeta më mundi, rrugën e gjeta tek ti. Nuk e dia të meritoj pasha ata dy syt në ball. Kam një jetë që po të kërkoj, unë si ti kur nuk kam parë. Kanë qenë disa nga fjalët që Luiz Ailey ka përdorur në këngën e tij dhe mund të themi që kjo këngë jo vetëm që është pëlqyer, por është pritur mjaft mirë nga publiku.